Disa nga punonjësit e gjykatës themelore të Mitrovicës, të cilët janë vendosur në objektin e gjykatës së Vushtrisë që nga shpallja e pavarësisë në vitin 2008, kur ishin larguar prej objektit të gjykatës në veri të qytetit, tash do të zhvendosen në disa konteiner që janë sjellë në oborrin e kësaj gjykate. Konteinerët e sponsorizuar nga USAID amerikan do të mundsojnë lirimin e sallës së gjykimit në gjykatën e Vushtrisë. Kjo sall më parë ishte zënë nga 16 punëtorët e qendrës së regjistrimit të lëndëve të gjykatës themelore në Mitrovicë, me çrast pamundsonte ndjekjen e seancave gjyqësore nga të interesuarit. Ismet Berisha, shef i zyrës qendrore për menaxhimin e lëndëve të gjykatës themelore në Mitrovicë, edhe pse mirëpret vendosjen e stafit të njësisë së tij në konteiner, i tha gazetës Jeta në Kosovë se ky veprim nuk do të lirojë shumë hapësirën brenda gjykatës. Mund të theksojmë se edhe pas vendosjes në këtë kontinjer i stafit zyres për menaxhimin e lëndëve, për numrit që është parafërsisht i njëjtë 5-16 që do të vendosin aty, nuk do të ketë komoditë sa hapsirë dhe kushte akomoduese për punë të mirë. Po me gjithatë, do të me dhatë maksimumin për një shtyjë procesin për para, dhe sa do të një zhjithje definitive për gjykatën themelore. Stafi i zyrës qendrore për menaxhimin e lëndëve të gjykatës themelore në Mitrovicë do të vendoset në dy kontejner, derisa në një tjetër pritet të vendosen 5 gjyqtarë të divizionit të kundërvajtjes. Vendosjen në kontejner dhe zgjerimin e hapësirës për punë në gjykatë e ka mirëpritur edhe kryetarja e gjykatës themelore të Mitrovicës, Kada Bunjaku Përçuku. Pasi që në bazë të rrethonave të njohura, shkrimtorët nuk kanë hapësirë mjaftueshme për regjistrimin e këtyre lëndëve, atëherë janë vendosur kontenjerët në qëllim që të bartën shkrimtoria në ata kontenjerëve bëhet regjistrimi i lëndëve në mënyrë elektronike, i cili ka qëllimin për menaxhimin e lëndëve më të mirë dhe më të lehtë. Në një sipërfaqe prej më pak se 500 metra katror në objektin e ish gjykatës komunale në Vushtri, aktualisht hapësirën punuese e ndajnë mbi 180 punëtor nga gjykata themelore e Mitrovicës, nga gjykata themelore Degës në Vushtri, si dhe punonjësit e prokurorisë themelore të Mitrovicës. Ndryshe, pika 10 e marrëveshjes së arritur mes Kosovës dhe Serbisë për normalizim marrëdhënies të nënshtruar me 19 prill në Bruksel, flet për integrimin e gjyqësorit në gjykatën themelore në Mitrovicë, në të cilën që prej shpalljes së pavarësisë në vitin 2008 nuk punon stafi punonjës shqiptar. Në këto objekt pritet të vendoset një divizion i përhershëm i gjykatës së apelit me shumicë serbe të gjyqtarëve, dhe gjykata sipas marrëveshjes do të funksionojë brenda kornizës ligjore të Kosovës.